Profesionet në bujqësi, agronomi dhe veterinari po kthehen gjithnjë e më tepër në vëmendjen e të rinjve. Nëse dikur ishin të pakonsideruara, sot interesi është në rritje. Gjimnazi Profesional Mihal Shahini në Cerrik ofron këto drejtime, i paisur me laborator të posaçëm. Kjo shkollë i ofron nxënësve të gjitha kushtet për të arritur informim të përsosur nga ana profesionale, si dhe punësim të garantuar. Interesi në fakt është rritur sepse shikojnë që tregu i punës është në kërkim të këtyre profesioneve që ofron shkolla Mihal Shahini. Janë të shumë nxënësit që kanë zgjedhur të ndjekin arsimin profesional në këto drejtime në gjimnazin Mihal Shahini, por ku e shohin veten pas mbarimit të studimeve? E para, sepse arsimi profesional ne na nxjerr në përfundim të 4 viteve një teknik të mesëm. Pëlqejnë shumë kafshët dhe mendoj veten në një të ardhme si një kirurge. Nga ana tjetër, profesori praktikës së bujqësisë shprehet tepër i kënaqur me ecurinë e nxënësve dhe tregon për rëndësinë që kanë praktikat në bankat e shkollës në formimin e përgjithshëm profesional të tyre. Të mësurit është nëpërmjet praktikës pjesa më e madhe. Konkretisht këtu nxënësit i kemi sot në serë. Me punën e nxënësve jemi shumë të kënaqur sepse këta i zbatojnë në mënyrë 100% modulet praktike. Dhe kanë dhe ata dëshirë të dinë të gjitha procedurat nga mbjellja e farës deri në vjeljen e prodhimit. Shkolla Mihal Shahini funksionon që në vitet 1970 dhe 450 nxënës numërohen këtë vit shkollor që ndjekin arsimin e përgjithshëm dhe degët e profesionales.